Ditën e djeshme me rastin e një qershorit festës së fëmijëve, Qendra Kulturore e Fëmijëve të qytetit në bashkëpunim me grupet e profilizuara të këngëtarëve valltarëve të njohur të bashkisë, shfaqi për shikuesit një aktivitet larmishëm kulturore artistik me këngë dhe valle popullore bashkëkohore. Interpretuesit e vegjël të përgatitur më së miri nga instruktorët e tyre dhe institucionet përkatëse gjatë gjithë aktivitetit shfaqin talentin e tyre dhe tërhoqin vëmendjen e shikuesve të motivuar edhe nga duar trokitjet e të pranishmëve. Kohët e fundit qytetarët kanë qenë pjesë e kënaqësisë së përbashkët që sillin veprimtaritë e fëmijëve të cilët janë bukuria e ardhmes dhe shpresa e gjallërimit të jetës kulturore e artistike të qytetit. E veçanta e programit artistik të këtij një qershori ishte sepse ndryshe nga vitet e kaluara, ditën e djeshme u dha dy herë shfaqja për publikun, para dite dhe mbas dite. Veprimtaria argëtuese u ndoq me interes veçantë nga bashkëmoshatarët, por edhe nga mjaft qytetarët e afërm të kërcimtarëve dhe këngëtarëve të vegjël. Ishte mjaft inkurajuese puna zinxhir që bëhet me talentet e të gjitha moshave në aftësitë më të spikatura të tyre, sepse kishte talente të vegjël që mosha 4-5 vjeç e deri në 13-14 vjeç, të cilët interpretuan mjaft bukur për shikues. E pranishme në këtë aktivitet me vlera kulturore artistike ishte edhe kryetaria e bashkisë zonja Eriselda Sefa, e cila vazhdimisht u ka qendruar pranë i ka mbështetur dhe inkurajuar grupet artistike të qytetit dhe çdo veprimtari tjetër në dobi të shlodhjes së kulturore dhe argëtimit të qytetarëve të gjitha moshave. Një automjet tip Volkswagen ka rënë përmbys në kanalin buzë rrugës në rreth rrotullimin e plugut. Drejtuesi i mjetit Gledion Velçani, 30 vjeç, nga Porteza e Fierit, ka dalë nga rruga, dyshohet për shkak të shpejtësisë tej normave të lejuara, ka humbur orientimin dhe ka rënë në kanalin fatmirësisht pa ujë dhe në ndihmë si amortizator natyral kanë shërbyer bimësia me shkurrje e kanalit. Shtetasi ishte duke udhëtuar me bashkëshorten e tij dhe fatmirësisht nuk kanë marrë lëndime. Dy personat e aksidentuar janë nxjerrë nga mjeti nga personat që kanë bizneset aty pranë, më pas është njoftuar policia. Pas mbrojtjes në vendin ngjarje, babai 30 vjeçarit ka debatuar me gazetarët duke i ofenduar dhe kërcënuar me jetë nëse e shihnin aksidentin të filmuar në media. Nuk është ky rasti i parë që gazetarët kërcënohen me jetën për shkak të kryerjes së detyrës së tyre, por është për të ardhur keq për heshtjen e bluve prezente në ngjarje. Edhe pse policia ishte prezente gjatë debateve, nuk ka ndërhyrë për të normalizuar situatën. Pas disa minutash, policia ka nisur procedurat për të përcaktuar shkaqjet e vërteta të aksidentit. Si rezultat të kontrolleve në të gjithë territorin e qarkut me fokus goditjen e paligjshmërive në cilën do formë të shfaqjes së tyre, kapen dhe vihen në pranga 4 shtetas për vepra të ndryshme penale. Dy prej shtetasve thyen masën e sigurisë së arrestit në shtëpi të caktuar për veprimtari kriminale në fushën e krimeve ndaj personit dhe atë të narkotikëve. Specialistët e seksionit të hetimit të narkotikëve të Fierit arrestuan në flagrancë shtetasin mes 36 vjeç banues në Divjak, pasi e shkapur duke qarkulluar me automjet duke thyer kështu masën e sigurisë së arrestit në shtëpi. Gjatë kontrollit të automjetit me të cilin qarkullonte 36 vjeçari u gjetë dhe u sekuestrua një sasi e vogël lëndë e dyshuar narkotike cannabis sativa. Po kështu lëmë 33 vjeç banues në Fier pasi është kapur nga shërbimet e forcës së posaçëm Shqiponia duke qarkulluar me automjet dhe duke thyer kështu masën e sigurisë arrest në shtëpi për veprën penale prodhimi dhe shitje narkotikëve. Gjithashtu specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve të policisë së Fierit arrestuan në flagrancë shtetas një RB 20 vjeç, pasi aty u gjet dhe u sekuestrua një sasi e vogël lëndë e dyshuar narkotike cannabis sativa. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Lushnje arrestuan në flagrancë shtetasin KSH 21 vjeç, banues në Lushnje, pasi gjatë kontrollit të ushtruar në automjetin që drejtonte shërbimet e policisë kanë gjetur si provë materiale një përforcues grushti. Materialet procedurale i kanë kaluar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Fier për veprime të mëtejshme. Sekretaria Amerikane i Shtetit Antony Blinken u bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë të marrin hapa të menjëhershëm për uljen e tensioneve duke paralajmëruar se situata aktuale pengon proceset e integrimit euroatlantik të dyja vendeve. Në një konferencë pas takimit të ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të NATO-s në Oslo, sekretari Blinken tha se shumë aliat shprehen shqetësimin për tensionet në veri të Kosovës pasi kryetarët shqiptar morën detyrën në zonat me shumicë serbe të Kosovës veriore pas zgjedhjeve të prillit në të cilat
serbët e refuzuan të merrnin pjesë. Shtetet e Bashkuara thanë gjatë javës se Kosova do të përballet me pasoja për shkak të veprimeve të saj dhe refuzimit të këshillave amerikane kundër veprimeve në veri. Ato i bën thirrje Serbisë të ulë shkallën e gatishmërisë ushtarake dhe të bëjë thirrje banorëve serb të Kosovës të mos kundërshtojnë KFOR-in dhe të mos kryjnë veprime të dhunshme. NATO ja vendosi të rrisë praninë ushtarake në Kosovë pasi 30 paqëruesit e KFOR-it dhe 52 protestuesit serb u plagosën në përplasje të SHN-s në veri të Kosovës. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s tha se alianca është e gatshme të dërgojë më shumë trupa në Kosovë për të parandaluar dhunën, duke theksuar se tashmë 700 trupat e parë janë në rrugë sipër. Tensionet në veri të Kosovës mbeten të larta dhe protestuesit serb sërish janë mbledhur për të kërkuar largimin nga ndërtesat e komunave të kryetarëve shqiptar që dolën nga zgjedhjet e 23 prillit të qiu bojkotuan nga serbët, si dhe largimin e njësive të posaçme të policisë që shoqëruan kryetarët në vendet e tyre të punës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se nuk do t'i largoj kryetarët e komunave veriore nga zyret e tyre, por la të hapur mundësinë për zgjedhjet e reja në zonë. That is why every European country. Presidenti Zelenski tha në takimin e nivelit të lartë të komunitetit politik evropian në Moldavi se çdo vend evropian që kufizohet me Rusinë dhe që nuk do që Rusia t'i shpërbej duhet të jetë antar me të drejtat të plota i Bashkimit Evropian dhe i NATO-s. Në Oslo, ku po mbahet një takim i ministrave të jashtëm të NATO, sekretari i përgjithshëm Stoltenberg shprehu mbështetjen për antarësimin e Ukrainës. Por tha ai, antarësimi i Ukrainës në NATO nuk është në rendin e ditës ndërsa lufta vazhdon. Ai tha se çështja më urgjente dhe më e rëndësishme tani është që Ukraina të fitojë si një vend sovran dhe i pavarur. I pyetur për sulmet në territorin rus që i atribuohen Ukrainës, zoti Stoltenberg tha se Ukraina u sulmua nga Rusia dhe ka të drejtë të mbrohet. A i tha se presidenti rus Vladimir Putin mund të ndaloj luftën në çdo kohë dhe se ata që janë përgjegjës për krimet e luftës në Ukrainë duhet të mbajnë përgjegjësi. Takimi në Oslo mbahet për para takimit të udhëheqësve të NATO-s muajin e ardhshëm në Lituani, të cilit i u referua presidenti Zelenski. Zoti Stoltenberg tha se pret që në takim aleatët të bjen dakord për një angazhim afatgjatë për të mbështetur Ukrainën. A i tha se Ukraina duhet të ketë aftësinë dhe forcën për të mbrojtur veten dhe për të frenuar çdo agresion nga Rusia. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken vlerësoi në Oslo atë që ai e quajti unitetin e jashtëzakonshëm të NATO-s në përgjigje të Rusisë. Ai kishte thënë se shpresonte që aleatët e NATO-s të miratonin kërkesën e Suedisë për të bashkuar me aleancën përpara takimit të Korrikut. Por deri tani Hungaria dhe Turqia nuk e kanë dhënë miratimin e tyre. Shefi i NATO-s tha të njëjtën se do të shkojë së shpejti në Ankara për të vazhduar diskutimin për këtë çështje me udhëheqësit e vendit.